Kryetari i komunës së Manastirit Vladimir Taleski së shpejti do të ulet në karrigën e të akuzuarit. Pas 2 muaj e gjysmë shqyrtim, gjykata penale e Shkupit e pranoi lëndën. Termini për fillimin e procesit gjyqësor do të vendoset më vonë. Këshilli për vlerësimin e akt akuzës pranë gjykatës themelore Shkupi 1, i cili veproi ndaj akt akuzës të dorëzuar nga Prokuria Publike Speciale kundër 21 personave për rastin e njohur si transportuesi, pas pranimit dhe shqyrtimit të ankesave të paleve, si dhe duke i vlerësuar faktet mbi të cilët ajo bazohet, mori vendim me të cilën akt akuza pranohet. Lënda si pas sistemit AKMIS i ra gjykatës Lidia Petrovska, e njohur në publik si gjykatës Jasfarovski. Emri i saj u përmend në njërën nga bombat e LSDM-s në bisedë ndërmjet ish drejtorit të DSK-s Sasho Mjalkov dhe gjykatës Sofia Lalicic. Ne Petrovska dhe ne Tupančevska. Tupančevska se vrizjala tamo në Tupančevska vrëtusetka. A? Ta je Muminsko, je Tupančevska, Petrovska i odmažac. Aha, a inače koja, kako je ona? Pa na Tupančevski moj brat susjedka. Znači go ispuši, kaj Lidija i go ispuši. E, cijelo Svarovski go kupi i go ispuši. Ona go, ja predloži ovaj, ama ako neke, možem da otkašam ja. Në lëndën transportuesi përveç Talevskit akuzon edhe 20 persona të tjerë të punësuar në komun, drejtor të shkollave në manastir dhe pronar të firmave. Sipas Prokurisë Publike Speciale, përmes tendereve korruptiv me transportin e nxënësve, këta persona kanë keqpërdorur para në vlerë deri 360.000 euro. Në bombën e 6 të LSDM-s, ish ministri i financave Zoran Stavrevski dhe ish ministrja e brendshme Gordana Jankulovska bisedojnë për kryetarën e komunës së Manastirit. Ne shojmë në prajna situacijata. Do 2010 do juni, skuq dogovor së Transkop koruptiven do daska. Ba, dhe ten, koj bil na eftin toj? Cenata ja spuštajat vo odnos 1 sprema 10 na nekoj mesto. Nekde 1 sprema 5, nekde 1 sprema 3. Da, da, da. I kopilimo mesto da si go pokrije kriminalot, napукал пошто долго до 2010-та од прилика кон Транскоп 36 милиони денари, 22 милиони кон приватниве. И сега бара преку ЗЕЛС прво, со поддршка од КОЦ се разбира, да ние да му ги покриеме долговите. Gjykatësja Lidia Petrovska e drejton edhe lëndën e dytë që e hapi Prokuria Speciale të quajtur Fortesa 2. Nga Prokuria Speciale kërkuan që ky rasti merrej Petrovskës nga se kishin dyshime në panshmërinë e saj. Rasti transportuesi është njëri nga rastet që Prokuria Publike Speciale e mori nga Prokuria e Manastirit. Ndaj Vladimir Talevskit u shqiptua para burgim shtëpiak, të cilit ju vazhdua dyherë. Gjykata Supreme ende nuk ka marrë vendim edhe ndaj kërkesës për mbrojtje të ligjshmërisë, ku kontestohet vendimi gjykatësit, i cili pasi u avancua në detyrë për para burgimin, fillimisht ka vendosur në gjykatën penale e më pas në atë të apelit.